19 vjeqarja martohet me 62 vjeqarin, duan një fëmi. Ereja e shqetsuar ka një mesaj të pazakont, e thërasin gjyshi dhe pedofil. Një 19 vjeqare ka marë vendimin të martohet me një 62 vjeqar, por kjo nuk është pranuar nga të tjerët, pasi familjarët të afërmi dhe shoqëria i kanë dalë kundër. Simpson në ranë në dashuri me gjyshin e saj për nga mosha dhe sot ata janë të martuar dhe po tentojnë të bëjnë një fëmi. Nëndë më vjeqarja u njohë me burin që u martua për mes migjve kura jo ishte vetëm të të vjeqe dhe pas disa muajsh duke folur me njëri tjetrin ata vendosën të kishin një lidhje edhe pse mardhënja e tyre në qift nuk ka qenë shumë e qetë, pasi janë përbalur me kritikat të shumëta, sidomos nga familja e saje. Ata e kanë quetur burin e saj një pedofil, i cili kryon mardhënje me një vajzë që ka 23 vite diferencë moshe. Familja e saj në Arkansas Shëbas nuk e pranon bashkëshortin e saj, pasi ata kanë diferencë të madhe moshe. Gjeri, i cili është në pension, ka marrë një shtëpi në Uichita, Kansas, 6 muaj më parë dhe jetojnë bashkë. Pas një viti që takoheshin, ata vendosën të martoheshin dhe tani janë duke tentuar të bëjnë një fëmi. Samantha ka thënë se kur ata janë në ambjente publike shumë njerëz, mund të cilësojnë si gjyshi me mbesën dhe kjoj gjë më, më mërzitë. Por ka edhe më keq se kaq. Ka shumë njerëz që e quajnë një pedofil, sidomos kur ne puthemi në ambiente të hapura dhe kjo gjë më mërzit shumë. Nuk ka një moment kur ne jemi bashkë dhe nuk bëjmë një koment në lidhje me marrëdhënien tonë, dhe kjo është vetëm raskapitje. Samantha kërkon që prindrit dhe miqt e saj të pranojnë martesën e tyre. Ne duam që njerëzit të kuptojnë Se ne jemi të lumtur dhe serioz në lidhje me marrëdhënien tonë dhe ata nuk duhet të na diskriminojnë në një mënyrë të tillë.